Audi. Puteam să mă urc. Să vine Robert. Haide, să vine Robert. Să vine Salinari. Pikele! Te nuk fikete! E ca bela ta. Ti e vërë dhe të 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 të
Vocês viram, é? Mas ali tem rádio, e o palito tá aqui, rádio. Vai dar filmone do tio. Filmone. Mega zetare la avocat în telefon, o! Lasă pe mare să coli. O coli. A tu ești Arbeni? Arbeni, tu, a tu ești Arben Langozi? Oare thoi të vin shpejt tu se u bën nami tu? Tani! Я не могу.
tërdi. Mos po merrte me kur. Po shiko atë rrët parë. Se ti do të ta më vjen me rovër, e unë s'ka me i gonatë e shpi u qemë. Të lutë e shpi, i vetire se të lutë, të lasë gosë të shpa.